Qështja është që ne kemi përcaktuar një prag. Tash ai hoteli me 5 yje nuk po e di sa po mendon që mundet me kushtu një. Ka edhe deri në 25,000. Po, nëse ka atë. Po, se një zyrtar, një zyrtar ai që vjen 24,999. Për mua, pra pse duhet? Po, nuk kanë çike prag. Po, 20,000 euro ti kishe ton a vlen për 20,000 euro. Po, o, hajnë është ai që vjen shtetit 5 euro, 1 euro dhe 10 cent. Po, pajtohem. Mirë po, ne kemi vlerësu që pragu 25,000 euro bazuar edhe në praktikat e vendeve që kanë konceptin e konfiskimit civil. Ju i referoa një koncept dokumentit, koncept dokumentit është një dokument shumë voluminoz. Aty ka dhe vendet të cilat e kanë konceptin e konfiskimit civil, ma dhe disa vendet tjera si Malizi tashmë po punojnë në këtë drejtim, pra ka vendet të cilat janë tash në komunikim me Venecian për të adresuar konceptin e konfiskimit civil. Pra ligji përcakton një prag, 25,000 euro, pra që ka në kupton kjo? Nëse një zyrtar në Republikën e Kosovës i ka pas, si me thamë, pagën 800 euro, 1000 euro, i ka 3 banesa, nuk është në kredi, e ka një shtëpi, nuk është kredi, e ka një shtëpi në bregdet, dyku në vend malor, atëherë kjo e te i kalon 25,000, e thret, të zëmë thret mu, që po e marë vetën shembul, dhe të zonja Albulin, a mund është me më tregu e ki këtë pagë, të hyrat bjetore, 23-4,000 euro në vetë, e ki këtë pasuri, a mund është me në dëshmu si e ke kryu? A mund është me mbrojt në eshtje? Është në përgjithsinë e zyrtarit. Jo, se këtu indalohet. Jo. Indalohet, po nëse don... A i përdojt që është i detyruar të flasë, për vetëm, familjarët, pra nuk e ka të drejten të mbrojt në eshtje. Byroja, së pari, byroja, së pari e bën një vlerësim vetë. Do me thënë, ka qasje në të gjitha institucionet që ndërlidhen, si kadastrit, ato që ndërlidhen me tatimet, sistemin bankar, këtë edhe Venecia ka legjitimu, me sa di edhe gjykata kushtetuse ka konsideru që është në përputhje me kushtetutën, po, do me thënë, i merë të dhënat nga të gjitha këto institucionet. Por, pasta e thret zyrtarin, nja prezentant të dhënat. Nëse zyrtari ka një dokument tjetër, bitë cilin mundet me dëshmu që pasuria është e justifikushme, mund të apërdora të. Por, prap se prap, nuk e bën konfiskimin byroja, sepse unë e di edhe në debatit që ka ndodhë këtu në studion tënde, kanë thonë, po doj me konfisku pasurin veç me një institucion që të ta bëjnë e që të ta zgjedi një militant në kryet të byros. Kjo është pifje. Vetëm gjykata do të vendosin për me konfisku pasurin, jo byroja. Po vetëm se... Byroja e bën vlerësimin dhe e dërgën kërkesën... E blokon? Pa tjetër që... E blokon, natyrisht se mund të ashes, mund të transferoj të personat e tjerë. Po, edhe sot ndodhë, për shambull, kur dikur donë me mshef pasurin, e le në amër dikur të dikuj tjetër. Për shambull, më këtë jatë ka ndodhë. Por, mu po, kur shko në pushime në Shqipëri, ka rreth aty që flasin që politikanë dhe Kosovës kanë villak ndej. I henë në deklarim të pasuris, nuk jashe atë. Kërkon për shambull nga agjensia për parandalimin e korupcionit që të blersoj, thot nuk kemi evidenca që ka. Ama dihen që janë të tyre, edhe në Kosovë. Dhe me thonë, ka kompanit të ndryshme, ka pompat benzinës, ka supermarkete, ka bizneset të ndryshme, të cilat konsiderohet që janë të zyrtarve që i kanë kryu veç duke qenë deputet, minister ose drejtusi një institucioni. Po fletë. Në përgjithësi në skenën politike, në skenën politike të Kosovës. Ka. Të gjithë pa përjashtim? Jo, pa përjashtim jo. Pa përjashtim jo. Por, ka shumë të cilët janë bo milionera. Unë po thëmë, parti politike të gjitha subjekteve politike. Unë konsideroj që nuk ka në lëvizion vetë vendosja dhe në qeverin Kurti dikush që o bo milioner duke qenë minister, ose duke qenë deputet, ose duke qenë drejtues i një institucionis, po thëmë milioner.